kam një pyetje se nuk mund të ulëras shumë për shkak se mirë që kam ardhur të ha vetëm drek. Po edhe duke folur me veten do të më njerëzit që ka çmend fare kë. Ju keni qef tani drek vetëm? Të merrni edhe apo keni mate? Dhe da kënim të gjë në normalitet. Mua pëlqen shumë të ha drek vetëm. Thjesht nuk e bëj kur në Shqipëri. Edhe për herë të parë jam e para dhe jam duke pritur një mike shumë të mirë që është gjithmonë herët, por sot është vonë. Ja, ka i që kishim. Por vërtet e vdes në ha vetëm, do më thamë. Po da kisha në këtë mund, po da kisha këtë mundësi. Pse se pas këtë mundësi të duana, hajtë me pashë. Dëshmirë. Çfarë ke? Për çfarë po ankoje? Po ankoja që dikush ka kaluar, domethënë tangen ka bërë një goditje që unë ta zbuloj tani, por nuk e dua dot t'ua them. Pse? Gjithsesi nuk do zbulojmë vendin ku jemi që të mos bëjmë lidhje me goditjen. Mendon çfarë goditur që kam ardhur këtu dhe kam pranuar një goditje diku një gjilpër, një goditje nuk ka lidhje me Covid, është e komplikuar situata, do ta zbulojmë. Po, a më ke thënë të thjeshtë zoa? Ja, për më e thjeshtë se kur, jo e goditur, jo e goditur. Nuk e duam goditjen. Duam thjeshtësi pa goditje. Kështu quhet titulli. Thjeshtësi pa goditje. Mos e harro. Po çan the për siçka? Që si qëkat janë me një këshu, lëndrojnë disa... Janë për pak si qelqë, po ndërkohë edhe shumë të forta, edhe po kërkojnë se qëkat gjithu të zarënjë emocionale. Mua.